Komisioni Evropian së bashku me presidencën suedeze të BE-s do të organizojnë më 16 mars një konferencë të madhe donatorësh në Bruksel për të mbledhur kontribute për ndihmë për Turqinë dhe Sirinë në përballje me pasojat e tmerrshme të tërmeteve që goditën pjesë të këtyre dy vendeve. Njoftimin për organizimin e kësaj konference e konfirmoi të hënën Dana Spinac, zëdhënëse Komisionit Evropian. Pritet që në këtë konferencë Komisioni Evropian të japë një kontribut të madh shtesë, por në të njëjtën kohë priten edhe donacione individuale të vendeve anëtare, të vendeve fqinje, organizatave ndërkombëtare dhe donatorëve privat po ashtu. Bashkimi Evropian edhe deri më tani ka ndihmuar Turqinë dhe Sirinë përmes dërgimit të ekipeve për ndërhyrje të shpejtë, por edhe përmes ndihmës materiale, por në BE vlerësojnë se nevojat për rimëkëmbje pas tërmetit, për kujdesin për njerëzit e goditur nga pasojat, do të jenë të mëdha dhe të gjata. Prandaj edhe ka vendosur të thërras një konferencë të madhe donatorësh.